Hej njerës, shakojnë magoni, edhe përshin që tesha si këmë druhesh, alo është prej video s'ka ljume. Mirë po, tash është një video ma e veçantë, edhe shumë ma e veçantë në konkurencë me Arizonin. Arizon, ty jem të të këshyrë tash edhe pra të sfiden që nga ke bu, s'ka lidhe për sfiden që një sfid që jem, one të e bu bashkë me Artin. Ja, pe bom vetë valojnë. Pe boj vetë, po edhe Arti është prezent. Shash, e kena këtu një sos që ka bli Arti prej Amerikës, edhe sosi është kë këtu. Që është the end, fundi, flatline është kur në rajet e zemrës bot kitë rafsh edhe dek. Përse që kësos është një sos tepër i djekës që është 1 milion dheri në 2.2 milion edhe ka ekstrakte 7 milion Scoville. Për juve që nuk e dini njësin e djekësve ose nuk e keni qyrë Hot Ones që është seria në YouTube, Hot Sauce ose sosi i djekës si thjesht i ka 1.000-2.500 Scoville level. E deri sa kjo i ka 1 milion dheri në 2.2 milion që dhe me dhonë 1.000-2.000 herë ma i djekës është se sa a jo. Shtë që one jëm të e provu qëta, one tis, Arti nuk kanë djekës qash, one ha djekës. Jik me bërë. Sa zbojt. Hala i. E ka provu pak, një kështë bërë. Në sa e kom provu? Që provën tjelë në gojë. Bet? Që provën tje provë jone? Okej, one për e provoj një 1.2 në këtë dugën e vogël. Edhe plus e kena edhe qumshtin për rast me pima se ne me qësu pa gojen. Edhe mëna veç erën me ma? Në veç erën? Po zë. Okej. Pse që mëse qitë shumë, mëse ka po me qitë shumë atë. Mëse shumë si pa të atjekës është. Njejt. Mosha, mosha. O, të ishtë gjithë. Okej, mirë. Që do të dajtë mami dhe? Në që pak të e kopëm. Se menoj gjinja që s'kum qitë sen. Qëkë është? Qëka që vinë? Qëkash? Dhe qëkash me jepëtën? Më sarani është 2000 erë ma e djekës e sos i djekës. Shëshe... Të jepëm. Zdo? Përbije me nje. Në sakt me njerë, në moment janë njësi guon me madhe. Ok, është bje mirë! O, të rrjëllin. Ja, dhe shfarë. Jëm kam unona me durua, vëdhe, mos me reagu shumë, po një me është kam djegë. Kompilinsa! Kërëta, nëllën. Mirë, mirë, a? Oj, ja, që ta shenjë njësë, pak... Më më qitë plogë goja. Që njësh? Oh, plogë kam qëtë goja. E ja të tingë në feeling është në? Oh! O që bishë pishkoj në la? Uha! Kënë kotë? O pësi pishkoj në redukë zë pa jire. Nësë, prejmë se. Oh, dude! Kjo han djekës. Unë ha djekës, në më nëna me të ru. Për qëta s'po më ime? O, plus. O, dim zëm. Me atë dëna. Në më nëna me të ru sa ma shumë. Sa durova një, një minut e gjusë. Asë një minut. Për më nëna me të ru pa qëmsht. A për dhe edhe një du, në është do të kanë. Tyra, për të me mërita? Pse lejmë za koblit ku han djekës, me? Pse koblit më dojmë, me? Dora me ullim të qëto, aaa! Plus! Aja, po më qëtë plak, plak që të gojëm. A të provu në avë një. Hajde, rësak. Ja. Ha? Nësë mojë. Me që pakir? Që është të një drap? Një drap. Që rezultati? Adapte, dhe tebe provama? Ma që jam në mëndër këtë? Edhe emi në kena këto afer, një shok të artit. Edhe... Vë dëndi me provu? Kom sërë, dhe. Hajde, pepir.
for the content, bro. Dhe plus jena të pi qëmsh të pa laktozë. Unë si jem laktozë intolerant. Aj, ku! Hajde, hajde, bashkan gjithë të pi. Shtu ju! Shtu ju. Ok, hajde. Unë shumë djekës, ta. Ju e që të... Ju a hani djekës? Ok, jesu, da. Shtë që juve këmë ju reagu edhe ma kesh. Ej, be, be. Dëgohë ta? Njeri ju është të koj. Së ne pravë mëj me duru pak djekësin, po ju kemi me dhe... Vesh një pikë është, ej, vesh një pikë para me nuk. Një më qëfar së lëbjet këta. Unë edhe piva për zlydi ma sani. Dhe s'pa qisat. Së vëshoj djekës më rëpëdovë. Visaj. A bir? Vesh i qysh, qysh mi afu kësë i kështë. Qështë, se marë njerë në më. Me bir, hajde, hajde. O bez djekës. Po shumë djekës e gratë. Po ku që me e? O Allah! O bez djekës. O Allah! Mi va dojt. Po të kesh. Na të këshëve sëtë? Si ti ke këtë kush? Ja shumë djekës. Mërë një alo, ka edhe pak që mështë. O, me do ujë në e sërë shumë djekës. Ah, I know! O, Allah! Ah! Aga, un po mute. Një vetë me thënë që... Unë jëmë kam kam... Kontribura të poj me herë, në një dhëmë. Uha. Pak! Aga, ka në dhujtë stafë dhe birë. Qumështi, birë, qumështi. Unë është tash jëmë pak ma mirë. Ama i vetë me thënë që nuk bënë me bo, është adin në kështu me ngrej pështim në fëtë. Se i qënë halot djekës në fëtë. Shumë e djekës e këka. Edhe qëtu kërë më bjenë arti sës 2 milion skovëll prej Amerikës. Milion. Shumë djekës, dhe burë pëse? Nuk e di. O në është, të blej se... Sa ka kushtu që kjo? Nuk 25. 25 dolar ka kushtu që. A, blej, boj në video me Agonin. A, motrem. Or... Qëri as syt. Qëri as syt. Nej, syt i ki as... As komedit sa barin së ta bënd që shte. Zah. Po kam ola e më në fyti i goja krejt. Na nduk. Në asë patëm lejmë zësit e. Në kështë t'i lepat. Ku me është dhe me? Nuk e dija o ma mirë, o ma keshë. Ama... Bo. Të risat qëtësom nuk e di. Nuk e di kur kena më qëtësu. Ja u jepëm edhe na i gjerim prej telefona me masanej. Po, sa përqit video, më saroni me bo like edhe subscribe në sejnë e trim. Një me gati dhe 76.000, do nashtë e kina bo dhe rishtash. Po qëri që abojna për content. Që kërë është pasoja, dheri sa one që ha djekës jem pak ma mirë. S'ke është fort mirë, po që të shfashu që të cova. Vesh, se një ma i keqë është kërë po mërë frymë prej gojës, penin gojën, tu të i rritu, tu kallu hajri. Kërë është bu herka? E s'ka, bu krytar. Kene me pas që ta zhjerime prej telefonove që kena me bu nëjë send snapa, dhe qka? Kene me pas. Kujt jes! One bile edhe ma shumë se ju ku më vëngër edhe mazi. As për jekët, ku e keni ju djekësin? One kam në qjellë zgojës. Ju nërguaj e keni, a? Ooooooh! Në fit është mazi. Fit është edhe mazi. Kjo pjesë është, shta? Me kam në qjellë zgojës, shta? Në qjellë dhe kam në djekësin. Po, a one nështë që e kom pi ma ndryshe.